Me cilat emra dhe me çfarë përbërje do të garoj Partia Shqiptare në pushtet BDI? Jo zyrtarisht nga burime brenda BDI-s mësohet se Bartësi në njësinë e pas zgjedhore do të jetë ish kryetari i komunës së Çajirit dhe kryetari i degës në Çajir Izet Mexhiti. Mjeku dhe drejtori i qendrës urgjente Ilir Hasani do të jetë Bartës në listën zgjedhore numër 2, ndërsa Ali Ahmeti si gjithmonë do të garoj në listën zgjedhore numër 6. Ende nuk dihet sa do të garoj Tala Xhaferi në listën e 5 zgjedhore. Kryetari i degës në Çajir Izet Mexhiti thotë se ende nuk është diskutuar në organet brenda partijake. Zëdhënësi i BDI-s Bujar Osmani për televizionin 21 mohon emrat dhe thotë se ende është herët për të diskutuar emrat e bartësve të listave. Organet partijake ende nuk kanë diskutuar për bartësit e listave për zgjedhjet parlamentare. Dyshe ish zëvëns kryeministi për çështje europiane Fatmir Besimi mësohet se do jetë shef i shtabit të përgjithshëm të BDI-s. Për ndryshe, në zgjedhjet e fundit parlamentare, që mbajtën në vitin 2016, në listën zgjedhore numër 1, ishte Bartës liste Artan Grubi, në njësin zgjedhore 2, Ejup Halimi, në njësin zgjedhore 3, Bartës liste ishte Nafi Durmishi, Artin Spaiu ishte në njësin zgjedhore numër 4, ndërsa Agim Shaqiri në njësin numër 5, si dhe kryetari i BDI Sali Ahmeti, kryesoi listën për njësin zgjedhore numër 6.